të marrim aksesor, por unë dua tani vetëm me prezantimin e parë njëherë të këtyre. Këto janë atletet e kombëtarës sonë apo jo? Ndoshta nuk do veshin këto sot në ndeshje, po diku aty janë të ngjashme. Ja ti shohim pak ku e kemi kamerën. Ja ti kthejmë kështu. Ah, kështu dhe. Sa të bukura janë. Do t'i kemi këtu edhe këto bashkëshoqëruese të programit tonë. Mirë, nëse ju dhëm dora, keni vrarë dorën, nëse ka nevojë dikush mund t'ju jap këtë, po për momenti po e mbaj unë. I kemi marrë sot masat për të gjitha. Aksesorët. Për të gjitha aksesorët. Atëherë çfarë aksesorësh kishe ti tani? Kishe syze të shallit? Unë kam syze që e kam marrë gocës, kam shallin që e kam dhurat nga një nga tifozat të grupimit tifozat kuqezi. Po, çfarë aksesorësh të tjerë mund të kemi? Çfarë përdorni zakonisht? Kapele, po ashtu flamuri. Kapele, çalli. Ja, pra federata duhet na kishe sjell federata ça. Edhe bezi. Siguri ka përgatitur federata. Bexhi, ne që shkojmë stadium, ky është aksesori. Barsa Çelsa. Po, dhe ju shkoni gjithmonë në stadium, ë? Po, pa ndeshje. Por janë ndeshje të ndihti nga afër. Ndjekim nga afër se normalisht për të raportuar një gjë sa më profesionale në stadium atmosfera është tjetër, ti jeshe më me detaje normalisht. Është edhe silolapsi. Unë për shembull mbaj një silolaps të kombëtares. E kishe për këtë, e kishe për këtë. Unë atë silolaps e mbaj gjithmonë në emision. Sot me këtë. Luan apo jo kombëtarja, gjithmonë atë silolaps. Është i bukur fakt, është vërtet. Po. Them drejtën atë silolaps. Është të silolaps i bukur edhe sigurisht edhe sot për shumë sekundë. Kanë qenë edhe qeleshe, kanë qenë një pjesë simbolikës në stadiumet tona që ne kemi vënë në ndeshjet e fundit, kështu që edhe ato janë një aksesor i rëndësishëm që besoj nuk do të mungojnë edhe mbrëmjen e sotme. Edhe imagjinoni një stadium, sa shqiptar do të kemi mbajtur sot në Gjermani, në stadiumin e Dortmundit për të parë ndeshjet. Kush e di sa do të